Të nëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Bashkimi Evropian është shprehur se zgjedhjet në veriun e Kosovës nuk ofrojnë zgjidhje politike afatgjate për komunat përkatëse. Zyrtarët e BE-s kanë shtuar se kthimi i serbëve të Kosovës në institucionet dhe themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është urgjente. Bashkimi Evropian konsideron se zgjedhjet e mbajtura në veri të Kosovës nuk ofrojnë zgjidhje afatgjate për katër komunat. Në një komunikat për shtyp të lëshuar nga zëdhënësi i Bashkimit Evropian, thuhet se pjesëmarrja shumë e ulët, veçanërisht në mesin e qytetarëve serb të vendit, tregon se ky proces nuk konsiderohet dhe nuk mund të konsiderohet si biznes i zakonshëm. Pjesëmarrja në proceset zgjedhore ka për qëllim të siguroj që zërat e komuniteteve që përfaqësojnë liderët e zgjedhur të dëgjohen. Këto zgjedhje nuk ofrojnë zgjidhje politike afatgjate për këto komuna, thuhet në mes tjerash në këtë deklarat, dhe shtohet se kjo mund të ndodhë vetëm përmes kthimit të përhershëm të serbëve të Kosovës në institucione dhe që vendi ta mundsoj këtë kthim. Në këtë rafsh, kërkohet që të finalizohet sa më shpejt puna drejt themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Është e domosdoshme që urgjentisht të rivendosim një situatë ku serbët e Kosovës të marrin pjesë aktivisht në qeverisjen lokale, policinë dhe gjyqësorin në veri të Kosovës. Për këtë ka nevojë urgjente për një dialog serioz ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe serbëve të vendit në veri. Deri më tani është bërë pak përparim në këtë drejtim. Prandaj ne kemi nevojë që të dyja palët të luajnë rolin e tyre dhe të përmbushin angazhimet e tyre, thuhet tutje në deklaratë. Në anën tjetër, Bashkimi Evropian pranon se zgjedhjet janë mbajtur në përputhje me kornizën ligjore dhe se janë bërë përpjekjet që ato të zhvillohen në mënyrë të qetë dhe të rregullt. Njëkohësisht, shprehet keqardhja që jo të gjitha partitë dhe komunitetet e shfrytëzuan të drejtën e tyre demokratike për të marrë pjesë dhe për të votuar në zgjedhje. Prezidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, sot është takuar me kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Krishnik Radonici. Osmani ka përgëzuar KQZ-n për përgatitje dhe institucionet e sigurisë. Osmani ka thënë që institucionet e Kosovës kanë treguar se grupet kriminale të dirigjuara nga Beogradi nuk mund t'i diktojnë proceset kushtetuese e ligjore në Kosovë. Ajo deklaroi se shumë qytetarë serbu kërcënuan dhe u shantazhuan që të mos merrin pjesë në zgjedhje. Edhe kryeministri Kurti ka shprehur mirënjohje për KQZ-n për organizimin e zgjedhjeve për kryetar në katër komunat veriore të Kosovës dhe për kuvendet komunale në dy sosh. Megjithatë, shprehu keqardhjen për atmosferën e friksimit dhe të shantazhit që kanë ndikuar në daljen e qytetarëve në zgjedhje. Kryeministri tutje uroi kryetarët dhe asamblistët të zgjedhur dhe inkurajoi ata të punojnë me përkushtim dhe të shërbejnë pa dallim. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka folur për takimin e ardhshëm të nivelit të lartë në Bruksel që pritet të mbahet me 2 maj. Kurti tha se marrëveshja e Ohrit do të zbatohet pa vonesa. Në dritën e takimit, kryeministri ka komentuar edhe zgjedhjet në veri. Edhe ambasadori i SHBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovenier, ka thënë se zbatimi i plot i marrëveshjes së Ohrit është të shumë i rëndësishëm. Duke mos dashur të komentoj më shumë, ai u tha shkurt gazetarëve që t'i referohen deklaratës së mbrëmshme, e cila mes të tjera thotë se ambasada amerikane në Prishtinë e përkrah një demokraci të larmishme, gjithëpërfshirëse, shumë etnike në Kosovë dhe i vjen keq që jo të gjitha partitë shfrytëzuan të drejtën e tyre për të marrë pjesë në zgjedhjet e djeshme. Gjithmonë jam gati për takimet e nivelit të lartë, të cilat organizohen në me lehtësimin apo ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Edhe takimi i radhës do të mbahet në Bruksel si zakonisht. Me që rast duhet të diskutohet se si edhe marrëveshja e Brukselit, edhe aneksi i zbatimit nga Ohri që është pjesë integrale, do të zbatohen pa vonesa e në plotni. Prej të gjitha tyre që u zgjedhën nga zgjedhjet e djeshme, kërkoj që të punojnë me përkushtim dhe të shërbejnë pa dallim etnie, pa dallim preardhje, pa dallim feje apo gjinie. Duhet të dëshmohen që ashtu siç i kanë votuar qytetarët, ashtu siç e thot kushtetuta dhe ligji jon, janë në nivel të detyrës duke qenë gjithëpërfshirës
dhe duke mos privilegjuar apo diskriminuar ndonjën. Zgjedhjet në katër komunat veriore kaluan të qeta dhe pa incidente. Me këtë rast unë falenderoj Komisionin Qendror Zgjedhor për organizimin, policin, për sigurin dhe qytetarët për mbështetjen. Fushota e egr e Beogradit zyrtar, e cila u ekzekutua edhe nga elemente kriminale në teren në veri të Kosovës, pa dyshim se ishte një fushate shantazhit, fiksimit dhe e kërsnimit, e cila përpasoi pati daljen e ullet të qytetarve. Mua më vjen keq që partitë të caktuara politike atje kanë ftuar për bojkot. Në fakt, thirrja nuk është e tyre, thirrja është e Beogradit. Mbrëm kemi bërë një deklarat e cila flet vetë për rëndësinë e zbatimit të plot të marrëveshjes së Ohrit. Ne do të vazhdojmë të angazhohemi me të gjitha palët relevante për hapat e ardhshëm. Ne gjithashtu i theksojmë rëndësinë dhe përkushtimin tonë për zbatimin e plot të marrëveshjes së Ohrit. Në konferencë për media, shefat e grupeve parlamentare, televizje, zëtëvendosje dhe të Partisë Demokratike të Kosovës kanë komentuar zgjedhjet në veri. Të nëruar shikues, të vazhdim ndjekim deklaratat e tyre. Dje ishte një ditë e cila shënon fillimin e fundit të një procesi apo të një vazhdimësie të keqe të organizimit politik të ndikimit nga Serbia në Kosovë për mes listës sërbe. Dhe tashmë gjitha përpjekjet natyrisht nuk do të jenë të lehta, do të jenë me shumë sfida, por do të jenë konform ushtrimit të mandateve në nivelin lokal ashtu siç është e përcaktuar me kushtetutën dhe ligjet e vendit. Ka qenë obligim ynë qytetar që me atë sa ka votues dhe qytetar shqiptar që të në atë pjesë t'ju ofrohen kandidat. Dhe pavarësisht rezultatet që mund të jetë, epilogut që mund të jetë, t'jemi në gardhë dhe t'imojmë të angazhuar politikisht ata qytetarë që jetojnë në atë pjesë të Republikës së Kosovës. Ne faktikisht e shohim një angazhim të madh të shtetit serb në atë pjesë të Kosovës, një manipulim të madh që është duke u bërë qytetarëve serb. Pra, siç duket, qeveria serbisë ka vendosur që ata pak të ardhmë që kanë pasur, si thonë ata pak qytetarë që kanë me serb në territorin e Republikës së Kosovës, t'ia minojë dhe t'i kesh përdorë jashtëzakonisht që t'jetë një vegjël e tyre, t'jetë një instrument i tyre. Aplikimi i Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës do të jetë në rend ditë të takimit të Këshillit Ministror të kësaj organizate në Strasburg. Është e qartë në bazë të diskutimeve jo formale që kanë pasur grupet parlamentare se ekziston shumica prej 2/3 të votave për pranimin e Kosovës. Prandaj presim që kur të vinë rendite, Asambleja do të konstatoj se Kosova i ka përmbushur të gjitha kushtet dhe do të rekomandoj pranimin e saj në Këshillin e Evropës. Pas kësaj do të vendos Këshilli i Ministrave, tha një burim. Burime diplomatike i than relit se presin që edhe në vazhdim të procedurave për shqyrtimin e aplikimit të Kosovës të ketë taktizime dhe që hapa të lidhen me përmbushje e të obligimeve që dalin nga marrëveshja drejt normalizimit të raporteve që kanë arritur Kosova dhe Serbia, thuhet mes të tjerash. Shefja grupit parlamentar televizijës vetëvendosje Mimoza Kusari Lila ka bërë të ditur se sot nuk ka arritur të mbahet mbledhja e rregullt të kryesisë, si pasojë mungesës së anëtarëve të kësaj kryesie. Ndër të tjera, ajo është shprehur se deputetët e opozitës në seansa dhe në mbledhje të kryesisë së kuvendit janë duke abstenuar vazhdimisht për propozimet dhe projekt ligjet që bëhen. Ndryshe, shefi grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Abelard Tahiri, ka bërë të ditur se ky subjekt politik do të iniciojë një seancë jashtëzakonshme të mërkurën lidhur me arrestimin e kryeshefit të korporatës energjetike të Kosovës, Nagib Kresniqit. Ajo ka shtuar se do të aftojnë edhe kryeministrin Albin Kurti për të folur për arrestimet dhe zhvillimet e fundit që kanë ndodhur në KEK, ka thënë Tahiri. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Havenier, ka takuar sot gjeneralin e brigadës së Iowa's, Stephen Osborne. Havenier ka thënë se e mbështet planin 10-vjeçar të forcës së sigurisë së Kosovës për të bërë një forcë shumë etnike, profesionale e ndërvepruarshme nga NATO-ja për mbrojtjen territoriale, ka shkruar Havenier në llogarinë e tij në Twitter.
Ju sajdë mbështet forcimin e arsimit të lartë. Në ceremoninë shkruhet marveshja e mirë kuptimit ndërmjet Universitetit të Iowa-s, atit të PEJ-s, të Prizrenit dhe të UPA-s. Kjo aktivitet shënon për forcimin e partneritete me sektorin privat dhe institucioni akademike të Republikës sonë, gjithashtu të mbështet edhe zhvillimin e mësimit drejtuar këta treku, dhe si rezultat kemë marrëdhënie të shkëlqyeshme me shtetin e Iowa-s, dhe kjo do të përforcohet edhe më tej me përfshirjen e dy universitete me sedi në Iowa, Universiteti i Iowa-s dhe Iowa State University. Pjesa qendrore këtij projekti po të bëj me thellimin e bashkëpunimit në mes të ekspertët të industrisë dhe akademisë, dhe fokusit të tjetë në tek dhe program dhe studim në përci, për t'ju përgjist dhe nevoja specifike të tregut tonë të punës. Bashkëpunimi në mes të sektorit publik-privat dhe shoqëri civile është esencial për implementimin e politikave efektive dhe strategjive që adresojnë në sfidat shoqërore. Pajisja e qytetarëve në Kosovë me shkasi të nevojshme në një ekonomi bashkohore të shekullit 21 është ndër prioritetet kryesore të ambasadës amerikane. Më duket se sa po e dëgjova që kryeministin që tha që është një prej prioriteteve të tij dhe na vjen shumë mirë që qëllimet tona shpesh janë në përputhje, siç ndodh shpesh. Dhe ky bashkëpunim na tregon se është bashkëpunim, është prioritet për të gjithë. Unë e shpesh dëgjojnë nga bizneset, kur thojnë që ju në vitën punëtor dhe aplikant me shkatësit e duara për punë, dhe e dim se shkatësit e duhura për punë janë të nevojshme për të konkuruar në një treg gjithë një më shumë konkurus dhe global. Ato janë gjithashtu thelbësore për të siguruar punësim të përshtatshëm për kosovarët, për të rinjtë kosovar këtu në Prishtinë, ku duam që të jenë duke kontribuar për shoqërinë dhe vendin e tyre. Një femër në komunën e Ferizajt ka raportuar në polici se disa persona e kanë dhunuar një femër me tëmeta mendore, e cila si pasojë për dhunimit ka mbetur shtatzën. Viktima është dërguar në ÇKUK në repartin e ginekologjisë për trajtim mjekësor. Lidhur me rastin është informuar edhe prokurorin, ndërsa njësitet policore po i kryen procedurat hetimore, thuat në raportin e policisë. Banka Zvizrane Credit Suisse u ble nga një bank rivale për të shpëtuar, thot se ka humbur 68 miliard dolar në asete në 3 mujën e parë dhe sigurisht rjedhjet e ndë vazhdojnë. Banka Credit Suisse ka zbuluar shkallën e dëmeve që nxiti shpëtimin e saj të mbështetur nga shteti në mars. Giganti bankar zviceran tha se 68.6 miliard dolar u tërhoqën nga banka në 3 muajt e parë të vitit. Shitja e saj me detyrime bankës rivale zvicerane UBS pritet të përfundoj së shpejti. Divizioni kryesor i menaxhimit të pasurisë në Credit Suisse pa që sasia aseteve që menaxhoi të bjerë me 502.5 miliard franga në fund të marsit, po thuaj se 29% më ulët se njëjta periudhë e vitit të kaluar ka njoftuar banka në një deklaratë. Këto flukse dalë se janë zbutur, për ende nuk janë rikthyer që nga 24 prilli i vitit 2023 thuhet në deklaratë. Klientët e Credit Suisse filluan të tërheqin para nga banka pasi ajo përfshi nga trazirat e tregut që pasuan kolapset e Silicon Valley Bank dhe Signature Bank në Shtetet e Bashkuara në mars. Kurse në Zvicër, autoritetet krijuan një paketë shpëtimi për Credit Suisse, ku përfshiheshin më shumë se 200 miliard franga garanci financiare, ndërsa UBS pranoi të merrte Credit Suisse. Kjo bank kishte qenë me humbje dhe ishte përballur me një sër problemesh vitet e fundit, duke përfshirë akuzat për pastrim parash. Banka raportoi një humbje prej 7.3 miliard franga zvicrane në 2022, që ishte viti i saj më i keq që nga kriza financiare vitit 2008, dhe kishte paralajmëruar se nuk priste fitime deri në vitin 2024. Shumë vende po nxitojnë të evakuojnë shtetasit të tyre nga Sudani, nga frika e përshkallëzimit të dhunës që ka trunditur kryeqytetin Khartoum.
Një aeroplan i forcave ajrore gjermane me 101 persona të evakuar nga Sudani ul në Berlin herët të hënën, ndërsa vendet po nxitojnë të largojnë qytetarët e tyre nga Kartumi në mes të konfliktit të përgjakshëm për pushtet mes ushtrisë dhe forcave paraushtarake. Suedia gjithashtu ka njoftuar se i gjithë personeli ambasadës së saj në Kartum, familjet e tyre dhe një numër i paspecifikuar suedezësh të tjerë ishin evakuar në Djibouti mëshin. Aeroplanat dhe personeli ushtarak suedez do të vazhdojnë të ndihmojnë në evakuimin e shtetasve të huaj për aq kohë sa situata e sigurisë ta lejoj, njofton shteti skandinav. Rëshqitja papritur e Sudanit në konflikt mes ushtrisë dhe forcave të mbështetjes së shpejtë RSF ka rezultuar me qindra të vrarë dhe mijëra të huaj që kanë ngjecur, përfshirë diplomat dhe punonjës humanitar. Disa evakuime bëhen me rrugë ajrore e të tjera përmes portit të Sudanit në detin e Kuq, i cili është rreth 650 km në verilindje të Kartumit. Forca ajrore gjermane ka larguar 311 persona deri më tani nga një aeroport afër Kartumit. Luftimet në Sudan kanë shkaktuar edhe një krizë humanitare në vendin e varfër, ku miliona njerëz kanë mbetur pa qasje në shërbimet bazë. Të paktën 420 njerëz janë vrarë që nga shpërthimi i luftimeve me 15 prill, 4 vjet pas ju rëzua nga pushteti autokrati Omar al-Bashir. Të nëruar shikues, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për vëmendje. Mirupafshim.